Tanim Lejoni. Të shpall fitusën për cilin është vip në si e ime personale, fitusë është Rudina Cico. Mirë mbroma, po e nisë me mirë mbroma sepse të njëtë ndjesi, kisha dhe ona të që tha Inesa, kjo skenë është ka që njoftur dhe dashur për mua, po për herë të parë ndëgjoj efektet e zërit tim dhe jo të tingujve të pianos. Gjithashtu dhe publiku këtë po ndëgjon nga unë sonte. Jeta jonë si artist është një garë, midis vetë vetës edhe midis edhe njëri tjetrit, artistëve në përgjithësi. Dhe për këtë përgëzoj Akademin Kult, e cila këtë garë e kurorëzon me të çmime të tilla, si që janë këto të sotmet, të çmimet kult. Pranda e përgëzoj dhe i uroj jetë gjatësi. Gjithashtu falenderoj dhe jurin, e cila më votoj, më vlerësoj, dhe më dha kënaqësi të marrjes së çmimit sonde. Ju falenderoj.